Muaj gusht u shoqërua me aktivitete në Durrës në përkujtim të 30 vjetorit të eksodit të rreth 20.000 shqiptarve drejt brigjeve italiane me anije mblora. Një ikje që nuk është ndalur me kalimin e viteve, por është rritur. Sipas statistikave, jemi vendi me normën më të madhe të emigrimit në Europë, si pasojë e dy faktorëve kryesorë: varfërisë dhe mungesës së shpresës. Vendimarrja më e fundit e qeverisë shqiptare mbi akomodimin e qindra afganëve pas situatës së krijuar në shtetin e tyre ka ngjallur diskutime dhe ka gjeneruar edhe qëndrime të ndryshme. Një temë me dy dimensione: së pari, atë njerëzor, i cili nuk has në kundërshtin askujt, dhe së dyti, atë politik. A mund të ofrojë siguri qeveria shqiptare mbi pasojat e këtij hapi? Qëndrimet e ndryshme bëjnë të pamundur nxjerrjen e një përfundimi, i cili gjithsesi nuk do ta pengojë largimin në masë të shqiptarëve nga vendi. Referuar të dhënave të fundit të Instat, gjatë harkut kohor 2017-2021, numri i lindjeve ka rënë ndjeshëm, pa në shkaluar edhe numrin e lartë të personave që janë larguar përgjithmonë nga vendi ku kryesojnë të rinjt. Vetëm sipas shifrave zyrtare, Durrësi renditet si qarku me humbjen më të madhe të popullsisë në qendër, i ndjekur nga Elbasani, ku institucioneve i mbetet vetëm të përcaktojnë një datë për të përkujtuar këtë ikje si në rastin e eksodit të 1990-s.